Babai i atentatorit të Tuluzës, Mohamed Merah, ka punësuar një avokat algerian për të paditur forcët speciale franceze për vdekjen e të birit, bëjnë të ditur media franceze. Mohamed Merah, 23 vjeç, që vrau 7 persona mes të cilëve 3 fëmijë në jug të Francës, përpara se të eliminohej në operacion e forcave speciale javën e kaluar në apartamentin e tij. Avokati algeriane Zahia Mokhtari tha për media franceze se Mohamed Benalal Merah vërson se djali i tij është vrarë. Plani i zotit Merah ka shkaktuar kritikën nga politikanët francezë. Po të isha unë baba e një përmbytyeshi të tillë, do të mbyllë gojën nga turpi, deklaroi ministri i jashtëm francez Alain Juppé. Zonja Mokhtari tha gjithashtu për agjencinë lajmeve AFP se një konvente nënshkruar mes Francës dhe Algjerisë u lejon avokatëve të hapin çështje ligjore në të dyja vendet. Mohamed Merah vdiq gjatë operacionit blitz të policisë në apartamentin e tij në Tuluzë më 22 mars, pasi rrethimi që zgjati 32 orë për shkak të përpjekjeve të autoriteteve për ta kapur atë të gjallë. 23 vjeçari kishte vrarë 3 ushtarë në 2 atentate të ndryshme, si dhe 3 fëmijë dhe një mësues në një shkollë hebraike në jug të Francës. Merah i lindu në Francë, por me periardhje algjeriane. Thuajse i ka thënë policisë se donte të merrte hak për fëmijët palestinezë, dhe të sulmonte ushtrinë franceze për shkak të operacioneve të saj ndërkombëtare. Ngjarjet në fjalë, por edhe një tjetër e ndodhur në ditët e fundit, ndaj një adoleshenti hebreu që u sulmua dhe u quajë çifut i yndyrë, ka vënë Francën në alarm për sulme të reja antisemite.